Ilir Meta duket se e ka lënë në baltë aleatin e tij Sali Berisha. Para zgjedhjeve mbeti në selinë e PD-s, por pas 14 majit Meta nuk duket gjikundi, jo vetëm që nuk ka atakuar kreun e Foltores, por nuk ka dalë në asnjë emision televiziv dhe ka bërë vetëm dy deklarata të shkurtra për Kosovën dhe për legalizimin e kanabisit. Duket sikur Meta po merret me hallet të tjera. Më 14 maj, pas e mbështetja e tij ka rënë dhe tani halli më i madh është drejtësia. Ilir Meta dhe bashkëshortja e tij kanë 6 dosje të hapura në SPAK dhe sipas burimeve po lufton shumë fort në prapasken që t'ia jetë paqë. Deri më tani SPAK ka kryer disa arrestime, por nuk janë në ato nivele që populli shqiptar kërkon. Emri i Metës dhe Berishës ka qenë gjithmonë në krye të listës së personave që duhet të shkojnë para drejtësisë dhe kreu i Partisë së Lirisë di këtë gjë, por ndryshe nga Berisha që shantazhon e anatemon publikisht, Meta ka zgjedhur të punojë nën Rrogoz. Sipas burimeve ai po luan të gjithë gurët që të mos ketë një akuzë penale ndaj tij. Po ashtu Meta po mundohet të rri pranë amerikanëve dhe ka hequr nga emri i tij të gjithë pasurinë. Në SBA ka shkuar një letër porosi dhe Meta po mundohet të rri afër tyre me shpresën se agjentët e BKH-s nuk do të trokasin në vilën e tij në Lalës. Fillimisht u distancua nga Berisha, ndërkohë që pak ditë më parë shtrëngoi duart me ambasadoren Kim në festën e ambasadës për pavarësinë. Por cilat janë dosjet që kanë alarmuar Metën? Dosja e parë që friksonin presidentin është padyshim ajo e aferës Çezdia. Ndaj tij ka pasur një padinë nga juristi Romeo Kara dhe SPAK pak kohë më parë mori dhe në pyetje Metën, por vetëm kaq, ende nuk ka akuzë zyrtare. U fol dhe për dëshmitar të penduar, por hetimet nuk po ecin. Një dosje tjetër që po hetohet është ajo e lobimeve në SBA. Dyshimet janë se kur Meta ishte kryetari i LSI-s ka shpenzuar afro 500 mijë dollar për lobime në SBA, para që nuk janë deklaruar askund. Madje kjo shumë ka shumë mistere se nga e ka preardhjen. SPAK ka dërguar një letër porosi në SBA dhe nuk ka asnjë zhvillim në këtë aspekt. Po ashtu SPAK po hetoni Ilir Metën dhe Monika Kryemadhin për ndërhyrjet e shumta estetike. Faturat e publikuara tregojnë se ata kanë shpenzuar afro 300 mijë euro për dobësim dhe ndërhyrje të tjera, por që nuk janë deklaruar në ILDKP shumat në fjalë. Ndaj tyre ka dhe dy padi, një për fshehje pasurie dhe një për korrupsion dhe shpërdorim detyre, padi të bëra nga ish deputeti Halit Valteri dhe gazetari Adriatik Doçi. Ndërkohë pak ditë më parë ishte po Halit Valteri që bëri një padi për dokumentet që qarkulluan kohët e fundit se Monika Kryemadhi ka marrë para nga rusët. Janë shumë dokumente dhe shumë fatura bankare që ngren mjaft pikpyetje. Nuk dihet akoma se çfarë pret SPAK pasi provat janë aty. Sipas burimeve, justifikimi që po nxirret deri tani është se nuk kanë ardhur disa letër porosi të dërguara jashtë për ndërhyrjet estetike të çiftit Meta dhe lobimet në SBA, siç duket dhe Meta po shfrytëzon këtë ngrirje të hetimeve me shpresën se do ja gjejë anën dhe t'ia hedh paqë. Por ish presidenti harron se iku koha e bllokut 700 mijë euro, tani ka ardhur kohë tjetër dhe të korruptuarit herët avon do japin llogari. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.